Aktivitetet të ndryshme ishte parapar të realizohi projekti Java Egyptiane nga organizata Piramida, por në munges të mjetëve financiare dhe disa vonesave nga MKRS, Adema Bazi, drejtori organizatës Piramida, i është dashtur të shtyej për një kohë aktivitetet për ditën nacionale. Ai ka organizuar shëtitje në Rogov të Pejes për çka thot se kishte për qëllim socializimin e të rinjeve. Po, na si OSC Piramida 2011 kemi qenë përfitues të projektit në kadrë projektit Java Egyptiane nga Ministria e Kulturës që edhe në këtë rast i falemnderojmë për mbështetje të vazhdueshme çdo vit që na mbështesin. Në kadrë të këtyre aktiviteteve kemi pas turnirin e futbollit amator që është realizuar jashtëzakonisht me një sukses të mirë se ju kanë përgjigjë mjaft ekipe, kështu që atë ditë kanë qenë komplet dikun 12 ekipe dhe gjatë asaj dite kemi kalu shumë mirë edhe në fond normal që i kemi shpërblu ekipet fituese me medale dhe kupë që kanë di vetën paga shumë. Të knaqër me mbajtjen e ati turniri. Mandej, në kadrë këti aktiviteti, pak sa jemi vonu shkaku i alokimit të mjetë financiare nga Ministria Kulturës, kështu që pak me vones i kemi realizu, po sot kemi organizu një ekskursion me të rrit dhe të reja të komunitetit egjiptian, nga Peja për në Rogov. Edhe në këtë rast janë paraqit mjaft shumë të ri, ku ky aktivitet do të realizohet me sukses. Ademi thot që do të ketë edhe një takim me përfaqësuesit e komunitetit egjiptian, ku do të flasin për problemet të cilën ballafaqohen ata në komunën e Pejës. Përpas që do të shijojnë bukurit natyrore të Rogoves, do të ketë edhe bisedime në lidhje me çështjet që i preokupojnë të rritë të komunitetit egjiptian. Kjo ka edhe efektin e shoqërizimit? E ka edhe efektin e shoqërizimit, sigurisht edhe informimit të disa të rrive për shumë gjana në lidhje me komunitetin egjiptian dhe kryesisht zhvillimet në Kosovë. E njëri nga të rinjet, Fatmir Syka, i tha se po kalon kohë të mirë dhe po kënaqet me aktivitetet e organizuara. Sipas tyre, aktivitetet të tilla duhet të jenë më të shpeshta e sidomos në natyrë. Iniciativa shumë e mirë, vetë ambienti po e kallëzon në natyrë shumë e mirë, edhe po më pëlqen kjo iniciativë për organizatorëve të gjithëve këtyre. Me pas kësi aktivitete është shumë a mirë se socializohen njerëzit në zvete. Edhe po i shohë se shumë këta kolege dhe kolege që a jemi këtu u bënë si një lloj familje. E u kam pëlqen shumë, i përgëzoj. A mendon që duhet me pas aktivitete tilla prap mirë që socializoni ma shumë dhe tri të avancojnë? Po, absolutisht. Edhe e thash edhe pare që duhet me pas sa ma shumë kësi aktivitete. Bilem këtu numrin për shohë që është mos me thonë, diçka po është simbolik, po mirë është me pas edhe hala ma shumë. Mendoj. Cili është mesazhi juaj në drejtim të organizatorëve që të ngjajsh me pas këtu, me pas edhe kampe ndoshta edhe aktivitete të tjera? Mendoj që ju shkon e duhen me pas edhe kampe, sikur që të bëjnë që në për vende të tjera. Mirë shkon me pas sepse thash edhe ajo mënyra vetë socializimit mes njëri tjetrit, njihemi më shumë. Kjo është arsyeja. Personalisht ai kënaqur sot. Po. Çfarë keni bërë sot konkretisht? Sot konkretisht jemi kënaqur vetëm të bëj hajgare, me shok, jemi knaq, absolutisht. Ne se e pak edhe kemi hongër, jemi mush, e falenderoj shumë. Kampingjet aktivitetet me karakter psikosocial argëtues dhe freskues, si që disa të rinjet dhe u freskuan në burimet e ujit e Rogoves, janë të mirë se ardhura u shprehen të rinjet që ishin pjesë e këti ekskursioni.